Çdo vit, mijëra njerëz vdesin nga ataku kardiak, për shkak të largësisë nga spitali. Personi që pëson atak kardiak të papritur, humbet me njëherë ndjenjat, rrëzohet dhe nuk merr frymë normalisht. Ndërhyrja e menjëhershme është kritike për këtë person, sepse shansi mbijetesës ulet me rreth 10% për çdo minutë pa defibrilacion. A e dini si të veproni kur shikoni një person që ka atak kardiak të papritur? Kontrolloni nëse personi ka humbur ndjenjat, shkundini shpatullat dhe pyeteni me zë të lartë nëse ndihet mirë. Nëse nuk përgjigjet, kërkoni menjëherë ndihmë. Merrni në telefon numrin e urgjencës ose kërkojini dikujt tjetër të telefonojë. Nëse dikush tjetër ndodhet në afërsi, kërkojini të sjellë Cardi Aid dhe ndërkohë kryeni masazh kardiopulmonar. Kur hapet kapaku, Cardi Aid ndizet automatikisht dhe ju udhëzon me zë. Qëndroni i qetë dhe ndiqni udhëzimet. Kontrolloni frymarrjen. Merrni në telefon urgjencën. Nëse frymarrja nuk është normale, hiqni rrobat nga gjoksi i pacientit dhe ngjitni elektrodat. Ngjitni elektrodat direkt në gjoksin e zhveshur të pacientit. Nga ky moment, mos e prekni më pacientin, duke analizuar rrajet e zemrës. Elektroshoku i nevojshëm, shtyp butonin pulsues të elektroshokut. Cardi Aid do t'ju udhëzojë në procesin e reanimimit. Në fillim, kryeni 30 masazhe kardiopulmonare, duke ndjekur udhëzimet zanore të Cardi Aid. Mos i hiqni elektrodat dhe vazhdoni të ndiqni udhëzimet e Cardi Aid derisa të vijë ndihma e specializuar.